kemi arritur të gjejmë një foto. Një foto të vajzës tuaj, e shkrepur në shtetin italian. Po? Do ta shikosh. Pse trembesh? Nuk po trembem, po... Mezi po pres që ta shoh gjithsesi, sidoqoftë. Dhe ti do e konfirmosh, është ajo apo jo. Një foto që mbriti. Dhe shkojmë të wall-i të gjithë dhe regjia do na ndihmoj me një foto të 21 vjeçares. Po. Po, po, vajza ime se boga i lek mo për njëri. Është Leonora. Po, e njof ke pjesë e fityrës ke syri majt më shumë, kraun e syrit majt. Është Leonora, është. Është rritur në këto tre vite. Po, është rritur, pa e shofun qka ka lu jetë asaj. Në përmjet saj foto, ne arritëm të gjenim numrin e Leonorës. Ne kemi folur vetë me Leonorën. Shkojmë në wall dhe do na ndihmoj regjia me këtë komunikim. Ne kanë bërë keq mësimet e mia, vetëm mësimet. E dëgjojmë, e dëgjojmë dhe. Tani e dashur Leonora, që të flasim si dy vajza të rritura, se ti je vetëm 21 vjeç. Babai juaj ka qenë në studion time tek emisioni pa gjurmë dhe të ka denoncuar të humbur, pasi ai ka 3 vite që nuk flet me ju. Ka bërdi një denoncim tani në polici për humbjen tënde. Ti je 21 vjeç që je rritur dhe vendos vet për fatin tënd. Unë nuk i di marrëdhëniet e tua me babain. Ti po më shef? Po, po të shikoj. Duke mirë, apo jo? Babai juaj mendojnë që ju ndoshta për shkak të moshës mund t'jeni trafikuar në Itali, jeta juaj mund t'jetë në rrezik. Unë jam shumë mirë. Unë qa pata për t'ju thonë ju a tha është, unë kam zgjedh jetën time si çdo kush e ka drejtën zgjedh jetën e vetë. Okej, nuk kam bërë asnjë krim që mu me më bërë denoncim, për që më bërë denoncim nuk arrit a kuptoj. Ta e një, me atë njëri unë nuk du të kemë bërë. Unë të thamë që kam hiti për një arsye, se nuk kam hiti kohë dhe nuk du të kemë të bëjmë me delfi. Ta shi, nuk du që të dali më mua betë të tira në mërë të tipë. Kash, shumë e tjeshtë. Unë jam shumë mirë, unë juve si gazetar ju a vërtetoj. Në që se ju doni, ma kërkoni ju a vërtetoj. Se më duke të habiqme, me babajnë s'dua të flasë, me nënën s'kam kontakte. Ata kanë zjedhë të dy jetën e vetë. Pa dyshim. Ashtu, ashtu dhe unë zjedhë time, tani, ata nuk po i preokupon njëri, nuk po i usulet njëri nga mrapa, i kanë lëmë të qetë, dhe unë du t'je me që e pëjzoj. Se ke frikë të flasësh me babajnë? Zemra e fëmijës, të pak të në zemra ime, nuk t'a bën kur t'a denoncosh as babas as non. Okej? Okay? E para. Po kjo pas ka qenë nga bim. Nejse. Ta shi, unë atë njëri nuk du t'kem boj, moj. Nuk është ta kam frikë. Nuk du të kem të boj zero. Si që nuk kam pas dasht këto tre vjetë, nuk du të kem të boj. Pse ti nuk do më për gjithë jetën të flasësh me babajnë dhe vendose me ziprite të mbushje 18 vjeç dhe të largoheshe nga Shqipëria? Çfarë ka ndodhur me mes në atë familje? Çfarë ka ndodhur në atë familje, unë nuk jam as kushi për ta thonë, as nuk e kam mend të flas në njëherë për këtë gjë. Unë nuk kam frikë në as kush. Unë thjesht nuk kam dëshirë të kemë kontakt për atë person. Okej, okay, rëndësika që unë jam këtu, me zë, me figurë, si që po më shef, jam shumë mirë tje për të tove vetë. Nuk e kuptoj fare. Nuk e kuptoj sa këtë lukë. U vetëm një pjesë të bisedës, pendosa të nxjerë, sepse kam folur gjatë me vajzën tuaj. Vetëm një pjesë, vetëm një pjesë kjo. Vetëm një pjesë, ndoshta nuk ishte nevojshme të nxinim detajet të tjera, por ajo tregoi që është larguar nga shtëpia se shkaku keni qenë ju. Po për çfarë arsye? Shkaktari, për çfarë shkaku, se ka emër, e tha, shkaku na? Një fëmijë nuk da bënde kur ta denoncon të babaj në polici,
ndoshta unë bëra gabim, tha, pse nuk e bëra, dhe nuk e denoncova kur. Për çfarë gjë? Së di unë. Jo, arsyeja sepse ajo nuk e bona, do kishte denoncu për çfarë?